Njëra ndër krahinat më të dalluara në Kosovë dhe tërë Shqipërinë e Veriut është Rugova. Fillon nga kisha Apejes dhe shtrihet në Alpet Shqiptare. Ka rreth 80 km larg Prishtinës, kryeqytetit të Kosovës. Konservimi veqërive etnokulturore dhe epikografike e bën të njohur edhe në mbar Evropën. Krahina e Rugovës është një rajon etnogeografik në Alpet Shqiptare. Ka rrëth 200 km katërore si përfaqe, ma herët kishtë më shumë, natyrisht një pjesë si përfaqe sa i mbeti në nëmalin e zi. Krahina etnogeografike e Rugoves është si pjesë përbërse e krahinës e Kelmendit, përshkak se edhe banorët e Rugoves, me përjashtim të pak banorëve që në mbjemen të fisit Kastrat, gjithë të tjertë janë të fisit Kelmend. Kjo të redhe Rugoves i kanë mojë shollat në atë ko, edhe o konë bjesh këftof, po ma shumë i kanë majtë për kufi. Se gjithmonë kanë e në kufi edhe kur s'ka qef më dek, po kur t'i vjen duhet më dek, sholat i kanë majtë për qefina. Qo se unë jënë dashuruar në gjuhën Shqipe gjatë gjithë jetës, edhe kam kushtuar krejt jetën në gjuhës Shqipe dhe pasërtisë së saj, e kam nga Rugova e kam. Ndat në Rugovën e epërme dhe në Rugovën e poshtme, ose Rugova e sirme, si i thonë, apo e cirme, ndryshe. Në Rugovën e poshtme janë katundat shtupes që i vogël, me lagjet e tipit katon las dhe bëllëpas të ashnilaj, pasaj shtupes që i math, rjeka e lagës, apo hokaj dhe pecaj, drelajt, malajt, me ujmir, krahine tipit katond dhe pepajt. Në Rugovën e Sirme mund të fillojmë këtu nga ky katond ku jemi, do të thonë me kuqishten, pastaj haxhajt, duganjiva, stakajt, bogët, me dreshaj, po ashtu njësi e tipit katond dhe shkreli, e matutje, koshutani. Rugova për mua, për jetën time, për Amnis Kelmendin, është burim i gjithë çkaje që unë kom arritur në jetë. Veçori karakteristike kësaj krahine është edhe ruajtja e instrumentit e lashtë, në më thonë ruajtja e lahutës, që konsiderohet nga studiosit sa është instrumenti më i lashtë në Evropë nga veglat kordofone. Ajo në krahinë e Rugovës është e pranishme edhe sot,
dhe me këtë instrument janë përcjellë këngët e epokës e Krasniqve dhe këngët e epikës historike. O ljumë për e ty, o veto e ljumë e zote. Ani o e gjami pava e qeto bashe mujen. Ani e rgan shua heret në saba. Kjo krahin, sot për sot, në visët shqiptare të Shqipërisë së Veriut, veçohet me ruajtjen e eposit të Krasniqve, që në shkallën kombëtare, fondi i kësaj krahine kalon 1/4, ose më afërsisht cilët nërmjet 1/4 dhe 1/5 të fondit mbar kombëtar shqiptar, që nga ajo kënga e para për fragmenti i parë të Majeri edhe deri më sot. E o kjo i mi janë shokt, e o e da e ma farto e se voj mbove. Në se cilin ka tonë, dhe më thonë, keni trimat e tjil epik, që u këndohet kënga dhe janë përjetësuar në këngë dhe pasaj këngët kanë kaluar, si më thonë, edhe në rajonet e tjera. Është një bot rrugova, një bot e cila kërkon shkrimtarët mdhej, përveç asë e më shkrelit e një tjetëri, për ta përshkruar, se ka shumë të veçanta. Njerëzit e kësaj treve, në të kaluarën e tyre të largët, thuhet se të gjithë i takonin besimit kristian. Më vonë, me ardhjën e Perandorisë Osmane, konvertohen në fenë islame. Ky konvertim zgjati me shekuj të tërë. Për të pasur një rit të plot për religionin në Rrugov, mendoj se është mëse e domosdoshme që paraprakisht të bëjmë një retrospektiv të religionit duke filluar nga Dardania, apo ma mirë themi të ndalimi në traditën fetare, që nga Dardania antike, Kosova mesjetare e deri në periudhën e vonë të mesjetës përkatësisht në kalimin e shqiptarëve në islam. Sa i përket Rrugovës, Rrugova njifet dikon prej viteve 1200 e diçka, si trejë me vendbanime, por thuja se njifet më njëherë edhe me besimin e vetë. Me besimin e vetë të krishterë. Fillet e para të krishterimit janë në këto vise, në tokat tona, pra tokat shqiptare, të dikushme ilire, në fillim të mijë vjeçarit e parë. Prandaj, edhe kur flitet për patrikanën në njohur të pejës, me këtë emër, pra, këtë vend i kultit ortodoks, mund të thuhet lirisht se me ardhjën e slavëve të jugut në këto vise, jo edhe ma herët sësa para rrëth 800 vjetësh, tradita do në thotë kishtare e këtushme, ishte shumë e moqme, ishte spaku rrëth 12 shekuj e vjetër. Të flitet për kështerimin në Rrugov, me do kusht të them gati ashtu në impënohë që të këthemi me fillimin e kështerizmit të shqiptarë, ku e kemi dokumentin më të fuqishme në shkrimin shenjt, ku vetë Shenpali shkruan se erdha duke predikuar ungjillin e Krishtit dhe duke pagzuar deri edhe në tokat e lire. Dëshmi për këtë kemi Shenpalin, i cili në vitin 57-58, pas misionit të ti,
duke u kthyer në Jerusalem, na lan një letër në të cilën dëshmon se ai kishte vizituar edhe trevat ilire, me që rast dëshmon se që në këtë kohë kishte përhapur ungjillin edhe ndër iliret, pra që në shekullin e parë. Kështu që kjo është një dëshmi e fort, bindse që dëshmon se tek iliret u filloi tradita e krishterizmit 8 shekuj para se të përhapuj të bulgarët, 9 shekuj para se të përhapuj të sërbet, kështu që deri sa sërbet e morën kaluan në fenë krishtere, ilirët dhe pasarësit e tyre shqiptarët kishin një tradit prej 9 shekujve. Kjo është një dokument shumë i rëndësishëm dhe i fuqishëm, një liber shenjit e cila është e pranume dhe shpërndame në të gjithë botën të cilës të i besohet. Andaj, nëse dikush duhet të i besoj asaj, unë mendoj se ne shqiptarët duhet të jemi ata të cilët jo vetëm se do të i besojmë, por edhe do të mburremi se gjendemi në fillimin e krishterizmit në botë. Bas të shkrimeve, dihet se Rugova është një region kompakt, një region i banuar tërësisht me shqiptarë, i fisit Kelmend, sa do që ka dhe disa mbiemrat e tjerë, por të gjithëm të fisit Kelmend. Dhe kuptohë se nëse marëm si tërsi Kosovën, atëre regioni i Rugovës është një pej regioneve i cili më vonë ka kalu në fenë islame. Me gjithë se procesi kalimit në fenë islame dhe të nëqysh nga shekulli 15, dhe të me ardhjen e Osmanlive këtu. Këto themele të kishave, mendoj që janë paraturke, do të të janë kisha shumë të hershme, sepse nuk ka ndonjë dëshmi dhe i sot që në kohën e perandorisë Osmane undërtun kisha në Rugovë. Pra, mendoj që janë të rritit Bizantin edhe janë shumë të vjetra. E cila, përveç disa varrezave katolike, se ne i themi të varret e katolikve, për shembull në Haxha, në Malaja, ku janë varret që ju themi varret e katolikve, përveç atyre varrezave, katolik në Rugovë, bile për 77 vjet të mija, por unë them edhe për 100 vjet para 77 vjetëve të mija, kur katolik nuk ka pasë. Rugova para disa muajsh, më së them një viti, e ndërtoj më të parë në kish në Rugovë pas shumë qinda vjetës. Ashtë ndërtu një kish katolike, por ne të fundit, ai ka qenë vullneti i banorëve, si shpo thonë, në tjetë një kish aty e jona, pëse ka qenë dikur. Për historinë e re të Rugovës, të viteve 1700, mendoj se janë dy momente shumë me peshë, edhe për islamizimin e kësaj popullësie, dhe njëherit për vazhdimin e traditës e moqme të besimit të krishterë në krajinë e Rugovës. E para është lufta e viteve 15-18, pra e fillimit të shekullit, në të cilën marrën pjesë edhe Rugovasit. Ishte kjo lufta Austrisë dhe Menedikut, natyrisht me forcat Osmane, dhe tash për ndeshkim, Osmanet, me pushtetin e vetë lokal në Pej, e ndeshkojnë krajinë në Rugovës, pikë së pari, i ndeshkojnë misionarët e saj në Rugovë, i plaçkisin venet ku i krynin këta misionet, vetare, dhe njëherit pasaj i shkatrojnë të misionet. Kjo dhe në thotë se përkosisht ndërprej edhe, si më thonë, zhvillimi i besimit të lirë krishterë në këtë krahinë, kurse ma vonë,
në fillim të viteve 20, pastaj përsëri lirohen, domethënë zhvillimet e lira të ceremonive fetare, dhe kjo krahinë natyrisht fillon të rimbushet. Rimbushja e saj deri në fund të viteve 20, do të thotë aty diku rreth vitit 29, dëshmon se fillon edhe laramanizmi i parë në Rugov, domethënë fillon kalimi në islam, i cili natyrisht zgjat më shumë se një shekull. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Kemi ndërtimin e xhamisë së parë që është në shekullin e 17, do të ka viti 1674, sa më duke qëto, është gjamija në shtupes të vogël, e cila edhe sot është një gjami, pa minare, me varë plot për rreth aty, do të varë të musliman, të jepë që me kuptu se do të ka pas musliman, islamja të ka deputur shumë heret. Mande kemi ndërtimin e gjamis në Drelej në vitin 1674-75, ty dikun do të rrëdhë vitë 1678, dhe viti do të shekullit përfundimisht, shekullit 18, e gjanë në Rugovën tërsisht e islamizuar. Ngjarja dytë është po ashtu e viteve 30, e cila shënon prap një kthes të madhe për popullsinë e Rugovës, dhe për popullsinë e viseve malore shqiptare, sidomos për popullsinë e krainës së Peshterit, po dhe të krainës së Plavës së Gusisë, sepse këtë kohë, prapë në luftën e madhe që u zhvillua në vitin 37-39, që ishte një luftë poshtë e zhvilluar, si themi, me rrepsi shumë të madhe, dhe në cilën prapë popullsia Rugovës merë pjesë aktive, dhe pastaj, Pas përfundimit të këtyre betejave, natyrisht se forcat kryengritëse, sidomos udhëheqësit kryengritës, marrin malin, po marrin në një rrugë edhe më të gjatë, do të thotë nisën drejt kufive të Savës, atje ku mbaron të kufiri i perandorisë dhe fillon të kufiri i perandorisë tjetër, pra i Austro-Hungarisë. Thuhet saktësisht, së kësaj kohe, ishin diku rreth 10.000 katolik, pra shqiptarë të besimit katolik, të cilët bashkë me krye peshgrin shqiptar, pra, e marrin këtë rrugë të gjatë dhe nisën në drejtim të Savës, pra, për të kaluar Ljomin dhe për të kaluar Andej. Thuhet se në qytetin Valev, të është në Serbi, këso kohë masakrohet 1/3 kësaj popullsie, kurse 1/3 zanët rëbë, dhe vetëm një pjesë e vogël e kalan Ljomin, që vendosen në qytetet e tashme Nikinc dhe Hrtkovc. Si një ndër shkaqet që me furishëm është pranuar islamin, sidomos në shekullin e 18, është marrëdhënia e këqija mes priftit i cili ka qenë në Rugov dhe i Peshkvis. Ky ka qenë një njeri si duket i padëgjueshëm mbas shkrimeve, një njeri i cili nuk i ka përfill shumë urdhrat e i peshkëvisë së Kosovës, për çka do të thotë kemi mjaft argumente të shkruara që jepen me kuptuar këtë gjë. Dhe rebelimi i tij, pasaj dënimi i tij nga ana e peshkëvisë, më vonë edhe ndrrimi i tij nga pozitë, ardha një prifti tjetër ashtu. Në vitet 30 popullsia e mbetur në Rugov filloi të kalojë kryesisht në shkallë të krye familjarëve të kalojë në islam, kurse brenda praktikohej prap feja e vjetër, pra besimi moqëm kristian, dhe kështu vazhdon, dhe më thonë, kjo tradit edhe në vitet 20, edhe në vitet 50, edhe në vitet 60, kur në këto vise, në vise shqiptare, pra të Rugovës, shërben në Dom Palzogaj, një prej njerëzve që ka lanë mësë shumë dhe dëshmi për Rugovën e viteve 60, dhe natyrisht ato dëshmi sot kanë vlerë të madhe historike, edhe për zhvillimin e kësaj krahine, edhe për ndodhitë e kohës,
Po natyrisht kanë edhe rëndësi shumë të madhe për islamizimin e kësaj popullsie dhe vazhdimsinë e besimit të moçëm prapë në këtë krainë. Në luftën e fundit të vitit 1997-99, Rugova u doq tërësisht nga serbët. U doqën dhe shkatëruan edhe objektet fetare. U doq kisha, u doqën edhe xhamit, u shkatëruan edhe shumë themele të kishave dhe objekteve të kultit. Rugova ka dhe dy gryka të bukura. Gryka Rugovës është njëra ndër më të njohurat në Evropë. Në traditën e Kelmendit është shënuar se vajzat, gratë dhe përgjithsisht pra bota femërore ka qenë shumë nderuar, shumë respektuar. Ajo që mund të shihet edhe në vetë kanunin, pra gruaja vërtet ka qenë ajo e cila peshën e jetës dhe peshën e gëzimit, po dhe të hidhrimit, peshën e luftës, pra e bartë e barabart me burrat, qoftë vajza, qoftë nusja, qoftë gruaja. Jam i prirur ta besaj se Rugova, unë e kom studiuar Rugovën, e kom, si më thonë, e kom në gjak, nuk di krahin Kosovë tjetë ma e përkushtuar për gruan, si grua, se që është Rugova. E drejta e gruas, naturisht, ka qenë një e drejt jo vetëm e fjales, po e drejt edhe vendosjes, si shihet edhe në traditën shqiptare, pra edhe të krahinave të tjera, si dhe në Kelmend, gruja vërtet ishte ajo që mund të japë ndore, gruja ishte ajo që mund të hynë ndërmjet dy burrave që duhet të vriteshin, pra mund të jetë ndore në emën të vetë, pra të familjes dhe të Zotit. Gruja ishte ajo pra që nderohej shumë dhe respektohej. Gruja ishte ajo që kishte të drejtë edhe të jetë në kuvend bashkë me burrat. Ishte ajo që jo vetëm të jetë e pranishme, si e drejtë e saj e pa tjetër sushme, po kishte të drejtë edhe të flasë. Dhe kjo do të thotë se kemi një traditë të hershme të barazisë, dhe të drejtësisë të themi gjinore, që më siguri në shumë vistet e Evropës nuk e kemi përveç oborrave mbretërore dhe princore. Traditat etnokulturore rugovase janë shumë të moçme. Ato u përcollën me shekuj të tërë dhe ruhen ndër breza si pjesë e pandar e jetës së tyre. Rugovasit flasin me krenari për lashtësinë e tyre kristiane shekullore. Objektet fetare janë shtëpitë të Zotit që i ruajnë dhe i respektojnë me përultësi. Toleranca fetare në tokën e Kelmendit, si kur edhe në mbar viset shqiptare, është modeli unitetit, paqes, respektit dhe dashuris për të gjithë racën njerëzore të çfarëdo kombi, feje, apo religioni qofshin. Thank you.
Thank you.